Yes, epizodi 23 i sezonit 6 podcastit Flasim, shënimet e javës. Dua ta nis këtë blok shënimesh me një histori të shkruar nga një prej ustallarëve më të mëdhenj të letërsisë botërore, Stendalit, i cili i dha një personazhi të jashtëzakonshëm, Fabrice Del Dongos, një nga zhgënjimet më mbreslënse dhe më tragjike të historisë letërsisë. Fabrice Del Dongo ishte njëri i dehur nga legjenda e Napoleonit, që u nis drejt Waterloos me zemrën zjarr. Në imagjinatën e tij, betejë ishte skena ku historia shkruan për heronjt, ku nderi fitohet me guxim dhe ku njeriu ngrihet mbi vetveten. Dhe ai ëndron lavdinë, ëndron madhështinë, ëndron pjesëmarrjen në një epope të paharrueshme dhe natyrisht ëndron dhe shkëlqimin e tij. Beson se do të prek me dorë atë që deri atëherë ai e kishte vetëm ëndërruar. Por kur më rrinë në Waterloo, gjithçka shëmbet. Përballë tij nuk ka asgjë nga bukuria e ëndrrës, ka balë, tym, pluru, lërima, erë, gjaku, plagë të hapura, këmbë të kputura, koka të shpartalluara, njerëz që vriten dhe nuk kuptojnë asgjë. Ushtarë që ikin paq të marruar sa ata që sulmojnë dhe pseja humbet çdo mundësi për të marrë një përgjigje. Një heroizëm imagjinar tretet në kaosin e realitetit brutal. Ëndra romantike për historinë përplaset me historinë e vërtetë. Dhe historia na kujton pikërisht këtë. Jo sa e rrezikshme është të kesh ideale. Të kesh ideale është e jashtëzakonshme, është e shëndetshme. Është energjia e mirë që të çon përpara, por e rrezikshme është që idealet t'i lësh të ndërtohen mbi iluzione, apo më keq akoma, t'i lësh në duar të cilat mund të kthehen në pengmarrëset e tua. Sepse atëherë kur ëndra nuk bëhet më një dritë që ndihmon të kuptosh botën, por një perde që të pengon ta shohësh atë, ajo nuk është më një ëndër, ajo është një makth. Dhe ky është dhe makthi dhe mallkimi i epokës son, ku iluzionet nuk prodhohen më vetëm nga propaganda apo fanatizmi si dikur, por ato prodhohen edhe në hapësirën e lirisë, me pakufishmërinë e mundësisë për të përzgjedhur dhe shumëfishuar nga algoritme që nuk kanë asnjë interes për të vërtetën, po vetëm për vëmendjen tonë, narrativa të rreme, rrugë të gabuara dhe shëmbje të dhimbshme iluzionesh. Sa më shumë zemrim, sa më shumë frikë, sa më shumë tronditje, aq më shumë shpërndahet iluzioni se pak a pak, duke u shkëputur nga realiteti, njeriu në realitetin e kuruar nga algoritmi mund të ndryshojë botën. Mund të shëmbë atë që e pengon të jetë i lumtur. Mund të bëjë një kapërcim të ëndërt, pa gjykuar më mbi faktet, por mbi një version faktesh që i serviret pa pushim në ekranin e